Përshëndetje, përshëndetje. Ku jemi këtu me parashikimin e datës 19, e ditë e diel. Një ditë, ditë e diellit, një ditë shumë e rëndësishme për nga ana planetare që jep mundësinë dy trekëndësha që ndodhin në lidhje me diellin dhe me Merkurin dhe hënën me Afërditën. Na jep mundësi, kohë, dashuri, dhembshuri, mundësi të arta që kanë të bëjnë me ekonominë dhe stabilizimin e saj. Edhe pse keni pasur probleme nga më të ndryshmet, por vjen momenti i gëzimit, vjen momenti i stabilizimit tuaj, sepse kjo periudhë është e juaja, ju përket juve për shumë gjëra që do të keni në të ardhme të afërt. Por para se të fillojmë parashikimin e kësaj dite kaq të rëndësishme të ditës së diel, unë ju rikujtoj edhe një herë për ju që interesoni për parashikimet e detajuara, atëherë kemi këtë faqen këtu. E klikoni, faqja rozë pra astrologu.al dhe më pas duke zgjedhur paketën tuaj, numrin përkatës të blerjes, shkoni tek sekretaria, e keni në krahun e djathtë, ai me buton aty poshtë, e klikoni, jeni gati pastaj për të dërguar mesazh ose emailin dhe flasim nëpërmjet emailit, ju flasim nëpërmjet WhatsAppit, Viberit dhe gjejmë zgjidhje për orën, për kohën kur juve doni të bëni parashikim të detajuar. Për juve që doni që në kohën që ne jemi drejtpërsëdrejt me juve dhe doni të dërgoni mesazh, kemi këtë butonin këtu, e klikoni, ndiqni hapat me kujdes dhe.